Tri ditë pas arrestimit nga policia, gjykata e Tiranës nxorri nga paraburgimi këngëtarin Arkimed Lushaj, duke urdhëruar hetimin e tij në gjendje të lirë. Ishte vetë prokuroria e Tiranës ajo që kërkoi një mas të tillë, pasi tha se nga hetimet e kryera nuk ka prova për trafik narkotikësh nga personazhi i njohur me emrin Artis Stresi. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe avokati mbrojtësit të Riu, duke theksuar se klienti i tij nuk ka asnjë lidhje me drogën e gjetur në lokalin ku u bë dhe arrestimi i tij. Këngëtari Arkimed Lushaj, i njohur me emrin Stresi, u arrestua 3 ditë më parë nga policia, e cila tha se ai ishte kapur duke konsumuar kokainë në një lokal të kryeqytetit me disa shok. Por gjatë qëndrimit në polici, ashtu edhe para prokurorit, reperi ka mohuar çdo lidhje me 3 akuzat e ngritura ndaj tij për prodhim e shitje narkotikësh, përshtatje të ambienteve për të konsumuar narkotik dhe moskallëzim krimi. Në seancën e zhvilluar të dielën, këngëtari nuk dha asnjë deklaratë në gjykatë, duke preferuar që trupi gjykues i drejtohej përmes avokatit. Ndërkohë gjatë gjithë seancës, Stresi është parë teksa bënte batuta me dy personat e tjerë në këndin e personave të arrestuar, teksa është përpjekur her pas here që të shmangë edhe kontaktin me kamerat. Stresi është përballur edhe më parë me policinë, e cila e ka arrestuar dy herë me akuza se drejtonte makinën në mënyrë të parregullt.